Autoritetit të mbikëqyrjes financiare i ka dalë jashtë kontrollit tregu i sigurimit e konkretisht ai automjeteve, edhe pse ligji e parashikon se ky autoritet nuk mund të lejojë ndryshimin e çmimeve më shumë se një herë në 3 muaj, në fakt ka ndodhur e kundërta. 2013 ishte viti i cili shfaqi anomali të theksuara në tregun e sigurimeve me një luhatje të ndjeshme të këtyre tarifave, ndërsa Autoriteti i Mbikëqyrjes Financiare nuk arriti dot as ta parandalonte dhe as ta disiplinonte këtë treg. Ai që mund të thuhet tashmë pa frikësh fakti se tregu i sigurimeve funksionon në kushtet e një karteli ku të gjithë kompanitë në unison vendosin të njëjtat çmime dhe në të njëjtën kohë. Situata u vërtetua për të disa tën herë një ditë më parë, kur të gjitha kompanitë vendosën një çmim dysheme për tarifën e sigurimit të automjeteve në masën mbi 18.000 lekë. Ajo që shqetëson Autoritetin e Konkurrencës nuk është rritja e çmimeve. Ne nuk shohim rritje çmimit individuale të çdo firme, e cila ka arsyet e veta për të rritur çmimin. Por rritja në blok në të njëjtën masë për disa kategori të caktuara të automjeteve, kjo do thotë që ne nuk kemi vendimarrje individuale të firmave. Nëse do flasim për mbajtjen e termit kartel, apo nëse jemi në kushtet e një marrëveshje, sinqerisht do thoshja që ndoshta edhe terma të ashpër janë mirë që të përdoren, pse për të treguar se çfarë dëmi sjellin te konsumatorët. Ky autoritet ka penalizuar të 9 kompanitë për fiksim çmimesh, por barriera e madhe e ekzekutimit të gjobave është drejtësia. Zvaritja e gjyqeve në gjykata, si dhe mosnjohja e çështjeve ekonomike nga ana e shumë gjyqtarëve, ka bërë që këto çështje të mbeten të pazbatuara. Ne do të ngrejmë zërin tonë dhe njëkohësisht do të bëjmë një faktor që të nxisim specializimin dhe kualifikimin e gjykatësve. Që janë e grupit gjykatës që janë gjykatën administrative, sepse vetë eksperienca jo me gjykatën tregon që nuk kuptohet drejt konceptet dhe elementet bazë, së cilat janë të ndryshme nga ato të çështjeve civile të tjera. Nga ana tjetër, bordi mbikëqyrës i kompanisë shtetërore INSIG pritet të kryejë një mbledhje në cilën do të rishikojë tarifat aktuale të sigurimit të automjeteve për të patur më pas një vendimarrje. Një ditë më parë ky këshill shkarkoi drejtorin e INSIG-ut pasi sipas tyre kishte miratuar tarifat e reja pa u konsultuar më parë me bordin. Ndërkohë që këto tarifa datojnë më herët se vendimarrja e fundit e drejtorit të INSIG-ut, por shkarkimi i tij lidhet më së shumti edhe me shqetësimin e kryetarit të Komisionit të Ekonomisë Erjon Braçe, i cili pas faktimit të rritjes së çmimeve në treg kërkoi një hetim të menjëhershëm të kësaj çështje nga institucionet shtetërore.